Një javë pas dhunimit të tre shqiptarëve në Malin e Zi, policia e Herceg-Novit ka ngritur një kallëzim penal kundër 6 personave të dyshuar për sulmin ndaj Klodian Meajt, Azem Dervishit dhe Doris Kopaçit. Kallëzimi është bërë për veprën penale plagosje e lehtë me dashje, ndërsa mes 6 të arrestuarve janë edhe Burkano Vuksanovic, Sergej Devic dhe Kosto Durdenovi, të cilët u vunë në pranga një ditë pas ngjarjes. Policia malazeze, por edhe prokuroria këmbëngulin se konflikti ka nisur për një incident në trafik mes shqiptarve dhe 6 personave nga Herceg-Novi, ndryshe nga tre të rinj shqiptar, të cilët thonë se shkak i dhunës mund të jetë bërë një flamur shqiptar që kishin në pasqyrën e automjetit. Shqiptarët po udhëtonin me 6 janar me një automjet me targa gjermane, ndërsa 6 personat nga Herceg-Novi kanë qenë në këmbë në lagjen Zelenika në momentin që i kanë sulmuar shqiptarët sapo kanë ndaluar. Pas identifikimit të dyshuarve, policia malazeze me urdhër të gjykatës kanë kontrolluar 6 banesa. Nga këto kontrole, policia malazeze ka gjetur dhe sekuestruar një pistolet të markës Zastafa, pa leje përdorimi, 3 krohër pistolete, 44 copë fishek të llojeve dhe kalibrave të ndryshëm, si dhe një jelek kamuflazhi, që dyshohet se u përdor edhe ditën e ngjarjes ku ushtrua dhundaj 3 shqiptarve. Të gjitha këto sende të konfiskuara janë dërguar për ekspertizë në qendrën e mjekësisë ligjore.